samo molje biti bakšu. Mene ne zanima jel navija za želju čelik široki veližu slobodu. Da li si u muškom, ženskom ili nekom transrodu, jel se ložiš na vjeru ili si ateista, tu će se za svakog bola naći malo mjesta. Da li nosiš gaće ili si možda nudista, svejedno je musliman, jevrej, kršćanin ili budista. Jel voliš meso ili jedeš samo vege, da li slušaš narodnu rock ili reggae. Ili reggae, ili reggae, ili reggae. Ili gej, fakat je sve jedno. I prvo, a i ovo drugo meni je okej. Da li pišeš desnom ili si ljevak, da li živiš u gradu ili si seljak, jesi punko brod ili zarađuješ sitno, koliko imaš para meni nije bitno, ali je bitno da ne dopustiš da te jašu. Meni je najbitnije da nisi bakšu, ali je bitno da ne dopustiš da te jašu. Meni je najbitnije da nisi bakšu. Samo volje biti bakšu. Samo volje biti bakšu. Samo volje biti bakšu. Ćao svima, ja sam Marko, pisac i muzičar iz Srbije i ovde sam zajedno sa ekipom Perspektive, da čujem kako razmišljate o životu u svom gradu i u svojoj zemlji, ali pre svega da se pobrinem da vi razgovarate između sebe i čujete jedni druge kada je reč o temama o kojima ste prethodnih dana sa ekipom razgovarali i nekim dodatnim temama koje ćemo otvoriti danas. Ok, evo da krenemo recimo ovako. Pogledao sam snimke koje ste napravili prethodnih dana, čuo sam šta ste kazali. A osvrnućemo se na sve što ste rekli, mada je u suštini ideja da se ne ponavljamo, nego da probamo da odmaknemo malo dalje. Pa jedna od stvari od koje bismo mogli da počnemo danas je, recimo, vaš doživljaj Evropske unije, pošto u kojoj god od zemalja bivše Jugoslavije da živite, čuje se stalno priča o tome da je naša budućnost tamo, da svi treba da idemo tamo i radimo na sebi da bismo tamo stigli. Pa me zanima kako vi na to gledate, pošto koliko sam čuo, jedan deo vas baš i ne vidi budućnost Makedonije u Evropskoj uniji. Šta su vaši razlozi protiv i šta su vaši razlozi za? Koje su to vrednosti koje treba afirmisati, a predstavljaju evropske vrednosti, a mislite da su dobre? Dakle, da li je Evropska unija realna mogućnost za Makedoniju i ostale zemlje ovde u regionu? Da li je realna ta mogućnost i da li je smatrate dobrom ili baš i ne? Pres češće ću sa Republika i Makedonijs përhyrjen baš kësi në Evropiane. Unë nuk shë diqka e pamunqme pres kësa i češće, po vetëm duhet mund dhe një proces të kalojmë një proces të rënd të zgjidhim së pari problemet tona në Makedoni. Me etnitetet, me dy gjuhësi, këta jo qështje kyqe në Republikën to. Mendimi është që pa mos i zgjidh këto probleme, nuk është diçka e mirë të hymë në Bashkimin e Evropia. Ne nuk kemi zgjidhur problemet tona, po tani të filloj të punoj për një pun më të madhe për të hyrë në Bashkimin e Evropia. Mendoj që nuk do ishte mirë. Së pari duhet të zgjidhim problemet tona në Makedoni. Ja mislim deka za da vlezem u Evropsku uniju, jezikot i znamen to nema vrska, zašto Makedonija na Makedonci. Ama u slučaju ako se vlaga u Evropsku uniju, će treba da ima i plate po golemi i sve to. A na primjer u Evropsku uniju i kuće doma što čuvat pa plaćat danog za kuće. Znači, će bide katastrofa. So makedonska plata u Evropsku uniju. Se përket qështje së antarësimi të Makedonisë në bashkimin evropian, unë personalisht mendoj se ajo punë në fillim duhet të zgjidhen disa çështje, siç është zgjedhur, do të thonë është punë e kryer digjuesia apo gjuha shqipe, pastaj duhet një problem i cili është pothuajse në prag të zgjedhjes,
emri i Republikës së Maqedonisë me palën greke dhe për të antarësimit në NATO, e cila edhe ajo do vijë shumë shpejt, mendoj se do kryhet në gjatë muajit të 6 të këtij viti dhe për antarësimin në NATO në fillim kur të antarësohet si Republikë Maqedonia, atje nuk duhet të ketë ndarje të palëve si që jemi shqiptarë me Maqedonë dhe duhet që të rritën standartet pasi që çdo shtet i cili është në antarësimin evropian apo në bashkim, çdo shtet do të thonë ka standardet e larta ku mund të i përballojë çdo gjë e cila përballen çdo ditë njerëzit me ato probleme. Mendoj se vlerat e Evropës më së pari ishte liria në rrugë, të cilat qytetarët do të ishin dhe do të silleshin më lirshëm në rrugë, do të përmirësoheshin kushtet e jetesës, do të kishte vendet më shumë me të cilat do të dilnin të rritë, me rrugët, me parqet, me të gjitha kushtet të cilat mundson një jetë më të mirë për njerëzit. A da li je to sad tako u Tetovu i koliko nas deli od toga da... Shta fali Tetovu da bi imalo? Tetov nuk është gjendja dhe aqe mirë, sepse nuk ekziston ajo siguria në rrugë të cilët mund të dalim në lirshëm apo të argëtohen të rritë. Në Tetov me rrugët është katastrofale, si dhe respektimi i shenjave dhe sinjaleve është të cilat njerëzit as pak nuk e bajnë këta, si dhe hedhja mbeturinave në rrugë e cila është diçka që bjer shumë në si dhe nuk mund të anashkalojmë ata. Čuli smo sad jedan argument, jednu vrednost i čuli smo da fali ovde. Ajmo da čujemo još neku vrednost i ima li je u Tetovu trenutno ili još mora da se radi na tome. Во врска со нечистотата во градот и во другите градови, затоа сами сме криви ние, луѓето се криви затоа што они сами ја загадуваат природата. За да го решиме тој проблем, треба ние самите да спореме за тоа. Самите да го решиме тоа. Јас мислам за Европска Унија дека ние не може да знаеме дали нешто ќе се смени или не, додека не сме влегле во таа Европска Унија, па има нешто што они нас како што сме сега гледаме дека не прифатуваат. Ако требаме да се менјаваме голем дел од нас за да влеземе во Европска Унија, што тоа значи дека само едно дека ние не сме прифатени во Европска Унија. Ако Македонија би влегла во Европска Унија, тоа иде поголем напредок бидејќи познавам еден пријател кој што го беше во Европска Унија, се школуваше таму и делот своите идеи кои што ги стекна во Европска Унија ги донесе овде за напредокот на нас, па јас мислам дека доколку ние би добиле подобар пристап за падување во понапредните земји и повторно враќање во нашата држава со цел да ја унапредиме, тоа би било, тоа звучи како многу добра идеја. Океј, чули смо еден од начина како се може помоќи своји земји, дакле образуваш се, па се вратиш и пробаш да пренесеш то искуство другима. Čuli smo da ste dosta ekološki opredeljeni, apropo ove čistoće u gradu, ali da vidimo malo šta je i sa slobodama, sa jednakostima i sa ljudskim pravima. Da krenemo od političkih stranaka. Ja recimo dolazim iz Srbije, iz zemlje u kojoj praktično više nema ideoloških razloga da postanete član stranke, nego samo onih koristoljubivih, onih najnižih tipa učlaniću se u stranku da bih dobio posao. Kako stvari stoje kod vas? Kako vi to doživljavate? Da li biste ušli ikad u stranku? Zašto da ili zašto ne? I da li se nešto može promeniti na taj način, tom vrstom borbe, tako što uđete u političku neku organizaciju? Mislim da kao... Исто е и овде, како што е у Србија. Меѓутоа, овде поголем дел од населението га зема таа партиска книжка само за да добие работа. И тоа е многу застапено. И тоа е многу голем проблем кај нас што треба да се реши, пошто ако немаш партиска книжка од определена партија, ти не можеш да се вработаш на местото што сакаш. Nuk mendoj jasë njerë të bashkangjite në ndonjërën prej partive politike, pasi që në fillim duhet të vendose drejtësia në vend, por më pas të arri një shtetë dikundive, por në fillim partive politike shikojnë të vetat të nevojat personale, më pas mendojnë rreth popullit, nëse kjo do të shduke atëherë do të ishte një problem i zgjidhur, pasi që është një tem aktuale këtu në shtetin e Maqedonisë, nëse do të zgjidhen këta probleme njëtë si kje dhe tema e emrit apo digjusia. Nuk është se Maqedonia është shteti vetë Maqedonve, pasi që në Maqedoni jetojnë edhe shumë
popujt të ndryshëm, janë shqiptarët, kemi edhe popullin turki, cili është i pranishëm shumë në Tetov, Shkup, Gostivar, ku nëse do të zgjidhen këta problema, atëherë do të arrinte që të Maqedonia të arrijë dikundi më lartë dhe të përparoj më shumë. Unë personalisht, si një i ri, si çdo rini tjetër, unë personalisht nuk dëshiroj të jem pjesë në një partije politike, pasi që çdo parti apo çdo parti e cila fillon apo në ditët e sotit, po thoj se çdo ditë del nga një parti e re që të fitojë interesat e veta, unë nuk dua t'i përkas asnjërës parti, pasi që në fillim se cila parti, kur është koha që ata të fitojnë apo të hinë në të bëhen pjesë e qeverisë, ata po thuaj se i kanë të njëjtat premtime, mendojnë vetëm për veten e tyre, as pak për popullin dhe po thuaj se mendoj se ata çdo vit nuk duhet të bëjnë programe politike të njëjta, mirëpo të vazhdojnë me ata premtime që i kanë pasur më vitet më parë. Više puta sad u vašim odgovorima čuli smo to da treba prvo rešiti probleme unutra, pa onda razmišljati o tome kuda dalje, da li u Evropsku uniju, šta raditi sa političkim partijama i tako dalje. Međutim, kao što, nažalost, siguran sam znate, to rešavanje problema na Balkanu često se bira nasilan put, onaj najgori, da bi se eventualno neko rešenje našlo i naravno da se tim putem nikad ne nađe. Međutim, eto nam i tu jedne zanimljive teme. Svaki put kad smo na Balkanu tako rešavali bilo šta, bilo je mnogo nedužnih žrtava, mnogo civila. Da li ubijanje nedužnih civila, da li je to ideologija koju biste podržali, pošto je podatak da je dosta mladih ljudi odavde se pridružilo ISIL-u. Koje je opravdanje takvog izbora? Kako vi to doživljavate? Da li mislite da li to opravdavate? Da li mislite da je to dobro? Imate li razumevanje za to ili ne? Nëse do përgjigjemi në pyetjen sa është zona rrugë zgjidhje për zgjidhjen e problemeve, do ishte unë jam kundër, pasi që zona nuk ka qenë kur, vetëm me mirë kuptim, pasi ka njerëz intelektual, mbarojnë shkolla të ndryshme dhe vetëm me drejtësi, vendosja e drejtësisë në vend dhe vetëm me mirë kuptime do mundet të zgjidhen problemet aktuale të cilat janë në Maqedoni, por mirë po edhe në shtetet e ndryshme asnjëherë nuk ka qenë zona si zgjidhje e problemit, pasi që zona ka viktima të ndryshme, të pafajshme, ku arrin deri tek moshat më të vogla, jo vetëm të rriturit. Ako nasilniot pat za rëshavanje problemi ne e dobar, zështu u 2001-va napraja rat za njivni interesi. Naprimer, se atë iniciatorite na celo të toa što se desi sega sa, koju vlada, koju armija glaven, koju vamu, koju tamu, se njivni ljudi što ovo inicirali toa celo, se ja sa na vlast toni. Rreth qështjes për të zgjidhur problemet në Maqedoni, mendoj se zona në këtë shekull nuk është zgjidhja e duhur. Por lufta në vitin 2001 ishte pat tjetër thueshme të bëhet në këtë vend, sepse shqiptarët nuk ishin çështje tjetër përveç se reformave me luftë, që të arrihet një zgjidhje në barazim mes shqiptarëve dhe palës maqedonase në Maqedoni. Kurse siç tha shoku im, lufta në vitin 2001, po çka mendon ne duhet të bëjmë si që ndodhi vitin e kaluar rasti Monstra në Kumanov, për të mbyllur gojën e popullit shqiptar, popujve në Republikën e Maqedonisë duhet të vrasin njerëz të pafajshëm në Kumanov për t'i anashkaluar bombat e Zaevit rreth palës tjetër politike. Kjo nuk është zgjidhje. Në kohën e sotme, zgjidhja vetëm është me anën politike, si që thot një politikan i njohur mbar botror, duhet të mendojmë globalisht, por të veprojmë lokalisht. Sa i përket pyetjes e cila ishte për dhunën dhe për luftën të popujve, unë mendoj se ajo kohë ka qenë në kohët më përparme, ku një popull i cili nuk ka zgjidhje tjetër, si të zgjidh problemet e veta, atëherë shkohet me luftë, mirëpo në kohën e tashme, ku ka përparuar çdo gjë, po thuaj se njerëzit në botë zbulojnë gjithçka, nuk duhet të merremi me luftë apo me gjërat e tjera, duhet të merremi në mënyrë intelektuale, mirëpo nëse dikush mendon se me luftë është më mirë, atëherë le të marrë armën dhe të shkojë tek grupi në ISIS, ku janë pjesë e kriminaleve dhe ta shoh veten siç është. Juče kad smo razgovarali, pripremajući se za emisiju, spomenuto je bilo, vi ćete mi reći da li ste i vi čuli za to, da li je to zaista tako,
da u ovim krajevima kad se neko pita ima li dece, zapravo se misli na to ima li muške dece, ima li sinova. Čak sam čuo slučaju da je nekom čoveku rečeno pa ako imaš ćerke onda dakle nemaš decu, to nije to. Šta u stvari hoću da vas pitam? Načelno postoji jednakost, načelno postoji ravnopravnost, ali da li postoji u stvarnosti, da li je zaista tako? Kako vi to vidite, da li su vaše sestre, vaše majke, vaše drugarice, po vašem mišljenju zaista ravnopravne u svemu? Unë mendoj se tek ne, dhe me thonë në Balkan, kjo është dhe me thonë e theksuar, pasi që çdo familje tutë e ne në Maqedoni tenton që të ketë në familjen e ti një gjallë, më së paku. Mirë po kjo dhe me thonë që përmendëm se abortimi i femnave, kjo është endaluar edhe me fe, si pas fe, si islame dhe si pas ligjit, për shkak se çdo kush nga ne në familjen e ti ka dhe me thonë një motër, nëna dhe prandaj mendoj se kjo është e jashta ligjit. Jasne se soglasuam deka sek deka e taka, deka sek deka saka da imat mashko dite vo moja to kalina, jako se rodi neko je devojče, nisi na nikakov način ne se diskriminira. A mene na ne mi se jasni tie što gi abortiraat ženskite devojčine, što ne razmisluvaat, na primer site ako novi svet gi abortiraat ženskite devojčine, kako će ima posle toa, kako će ima natalitet i potomak. Nastavljamo dalje sa temom, samo dodajem još jedno podpitanje, a to je pitanje nasledstva kad smo pri ovoj temi. Dakle, kada roditelja više nema i deca naslede, jel, ono što su roditelji stekli, da li muška i ženska deca naslede jednako ili približno jednako ili su tu razlike baš drastične? Unë mendoj se trashëgimia dhe është e vërtet kjo, se trashëgimia nuk ndahet në pjesë të barabarta, kur vdesin prindrit, trashëgimia i lëhet vetëm djemve. Kjo është një traditë që ka mbetur nga më përpara dhe nuk mendoj se është edhe shumë e drejtë. Ne guxojmë që t'i kundërshtojmë traditat, por nuk dihet ta respektohen këto të drejta që i kërkojmë, më varet nga familja. Unë shembull, nëse do kisha kërkuar që edhe trashëgimia të ndahej me mua, prindi im do ishte pajtuar. Ja, nëse soglasojmë dhe ka to e tradicija, toa ženskit e lichnosti gënë pushtat familjata dhe ka se mazhat vë drugi semestva i mashko të ostanova vë kuqatë i to i guzimat sa vë të nasljesvo što ostanova vë kuqatë. Ta ako se desi da se nekad žena ne uda, nikad, od čega će onda da živi? Uopšte ne se soglasujem sa to što rekao je deka nasledstvo to stanova samo na maško. To primjer, nije sme vese tri sestri. Tatko mi ako nema maško, na kogo će otiti nasledstvo to? Če go dademo na država? Ne. Mislim deka treba da ima ravnopravnost jednakvo, zašto svite smo isti bez razlika na polot maško ili žensko. I primjer, sve s koga će se omažam, hvala Bogu deka smo tri sestri, deka tatko mi će podeli sve na isto. I nema vrska to da li smo muško ili žensko. Sepak, ja sam žensko, no isto sam kako muško. Tatko mi mene mi vika, ti si čerko, tatin sin. Eve, kao muško u familija imam isto i sestra, deka delot normalno će se podeli jednakvo na dvajcata. Ne je bitno da li sestra mi će ide u druga familija ili kako i da je, ipak delot ostanuva pola-pola. Që të jetë i ardhmëria e tyre pasi që ata të ndrojnë jetë. Mirë po, edhe vajzat nuk duhet të lënë anash pasi që vjen fakti ku mund të mendojmë se ajo nënë e cile e ka lindur atë gjallë, ajo ka qenë vajzë dhe unë mendoj që vajzat nuk duhet të lënë anash të jenë të barabartë të digjinit, ndërsa sa i përket fakti të pasurisë, se kujt i takon pasuria ndaj vajzës apo gjallit, ajo duhet të ndahet në dy pjesë të barabarta, sepse në qofë se dëshirojmë të jemi të realt ndaj fëmijëve tonë, duhet të jemi të realt deri në fund, pa marë parasysh sa jo shkon nusër një vend tjetër. Idemo polako na završnu temu emisije, to bi bilo otprilike ovo. Sve ove naše ex-ju republike su u suštini multietničke zajednice, međutim kao da nikad nismo učeni da su razlike bogatstvo, već da su problem. Zanima me kako vi onda reagujete na druge ljude kada otputujete u inostranstvo. Koliko ste uopšte putovali i da li kada imate prilike da otputujete, da li se držite
svojih ljudi, u smislu da li se družite samo sa ljudima koji su iste nacionalnosti, iste veroispovesti, ili ste zainteresovani da upoznate druge kulture, druge vere, nacije, tako dalje. Ja nemam mnogo patuvano nadvor u Evropa, ama koja sam bil, sam gledal sekogaš da se prilagodam na nivnoto odnesuvanje što oni go ima tamo, na nivnite postavki, no не се сите такви. Бевме група една цела и менталитетот, паметот им беше останат како овдеште. И тоа беше сигурно чудно за тие таму. А јас немав можност да отидам некаде надвор од државата, но кога би имала можност би сакала да отидам за Турција, највише заради да традицијата на пошто ние сме различни, речеме христијани и муслимани, сега сакам да знам нивната вера, нивните обичаи, како тие нивната култура, каква е поинако од нашата. Сај паркет тема се не се шутирогаме ме етнитетите ендрюшме, уно кам пас расите шутирогаме етнитетите ендрюшме, пора кам шум тиф е да дипар фена по култура на етнитетите ендрюшме. Си пошемул, като тиеме шум етнитетите ме македонас и ромат, а по туркот, он дуа то дирет фе со тире, по а што е рес традита ве то тире тека. Исто е питање, само еден мали додатак. Што перспектива трае веќе 4 години и некако е наш обшти заклучок током рада на овој емисија да су ваши вршњаци из свих ексју земалја врло мало путовали, ал чак ни ексју земље нису видели. Па размишљамо, кад би постојала могућност, razmatramo da takva mogućnost nastane, da recimo sad povedemo sve vas u neki drugi grad, neke druge zemlje iz EXU, recite mi koji bi to grad bio i koja zemlja? Šta biste svako pojedinačno od vas, dakle ne moramo se složiti, nije stavljeno na glasanje, nego čisto eto kao časkamo o tome šta bi bilo kod vas pojedinačno kandidovao, ko bi šta predložio? Unë gjitho herë, se cilën herë u thtoj për në Maltëzi dhe me kulturën atyre jemi më pëlqen shumë dhe nuk kemi pasas një problem sepse kemi ndajtur me Malazezet, ndërsa përveç Republikës e ish Jugoslavis nuk dodoj asë njerë të dilja jashtë, ti vizitoja vendet tjera, ndërsa ajo që dodoja më shumë të jetoja dhe të qëndroja është Republika e Kroacis. Për personalisht, nëse do të doja të njihnja do një etnitet të ndryshëm, të ishte populli i Turqis, pasi do të doja të njihnja traditat dhe gjërat të ndryshme të cilët mënyrën se si e tojnë ata, ndërsa për shtetet të ndryshme, për etnitetet të ndryshme, kam pasur rastin të njofë edhe persona jashtë Balkanit, kam pasur rastin të njofë dhe një familje cila jeton në Zvicër, mirë po është ardhur nga kontinenti i Azis dhe mendoj se është vetëm një pasuri që të dish më shumë rreth popujve të ndryshëm. Unë do doja që të vizitoja Turqinë, në çfarëdo qyteti që të jetë, sepse traditat i kanë pak sa më të ngjashme se ne dhe do doja që të njihja edhe më fell. Po mundet do i kisha vizituar Bosnjën dhe Greqinë. Do të kisha dashur të vizitoj të gjitha vendet Jugoslavisë, edhe pse kam qenë të disa në Kosovë. Mund të përshkruaj me 5 fjalë. Unë nuk do të dëshiroja të vizitoj asë një vend të ish Jugoslavisë përveç Bosnës. Se që pričam në bosanskim jeziku, zdravo svima, ja sam Kadir Ismaili, učenik vo Nikola Štejn Medicina u Tetovu. Za pitanju, ja bi sakao da živim u glavnom gradu na Jugoslaviju, to bi bilo Beogradu. Затоа кад си рекла у Југославију, Србија слободија. И тоа главен град на Србија, Београд, затоа сум би сакал да живам таму. Јас лично би сакал да живам во Београд, бидејќи таму има многу ствари да се видат, а луѓето се многу добри, се многу разновидни, се многу отворени спрема тебе и тоа многу ми се допаѓа. Доширојат ја визитој Словенијан Лубланан, поршкакт нјерзот ќе антаме и да тје, да onda će doći konje dit, to vidite. Bi sakal da posjetim Mostar, Bosna i Hercegovina, poradi stariot most. Bi go posjetil grado Rijeka od Hrvatska.
Unë duhet shkoj ta vizitoj Beogradi sepse familja ime ka jetuar në kohën atërshme në Beograd. Po, kam dëshirë të shkoj në shtetin Sloveni, në qytetin Celje, në shkollën medicinale atje, sepse kam dëgjuar dhe kam lexuar në internet se arsimi është shumë i lartë dhe shumë kam përparuar në arsim në atë qytet. Dhe duhet t'i shof mungesat tona në krahasim me to. Jas bi sakala da odam vo Jagodina, da ga zapoznam mojte vrstnici od medicinsko učilište. Би сакала да го посетам Белград и да зборувам со своји вртници од било кој училиште. Доја ќе да визитој штетин Босне, на Сарајев, осе Мостарин, ќе шкој до ње школа дhe të мосој гјуан dhe të шо далимин на мес културës dhe арсими. Би сакала да посетам Сарајево, Бос... Би сакала да посетам Сарајево во Босна и исто Белград во Србија. Би сакал, мислим, ако имам можност, нека биде у Србија, било од било која школа, само да има дружба и да има познанство, да се шири познанство. Би сакал да го посетим Београд и да се видим со мои врсници, затоа што ме интересира тоа дали се уште имаат влијание од 90-тите години во Београд, дали понашањето е такво слично. Океј, луѓе, хвала свима што сте учествовали у перспективи. Моја би силна желја била да се ово о чему смо на крају причали заиста и догоди, јер некако мислим да би то била победа ове емисије у њеној петој години, да заправо после толико разговора са вашим вршњацима по разним земљама и разним градовима дође до тога да се ви заправо сретнете уживо, да се те екскурзии организују, да се организују неке журке и мислим да е то добра инвестиција у будућност наших земаља. И за крај, само ќу прочитати и вама и нашим гледоцима едно обавештење које од скоро читамо, оно гласи овако. Од 1. февруара медија платформа Перспектива вам нуди да разговарате са младима из целе регије, са вршњацима из Европе и света, али на један посебан начин. Своје коментаре, теме о којима желите говорити, моћи ћете на платформу Перспективе поставити у видеоформи. Има много градова, села, места у која не можемо доћи, иако нас млади позивају. Овако ћете имати прилику да говорите о свим темама, о свакој боли и радости коју желите поделити јавно, као што то и чините у Перспективе. Хвала свима и видимо се.